Almanaku. On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Në vitin 1619, 38 kolonist nga krahina Berkeley e Anglisë zbarkojnë në Virginia dhe falenderojnë Zotin. Në vitin 1791, lind gazeta e parë së dielës britanike The Observer. Në vitin 1881, botohet numri I parë I gazetës Los Angeles Times. Në vitin 1912, qeveria e parë shqiptare fillon nga puna nën kryesinë e Ismail Qemalit. Në vitin 1918, presidenti amerikan Woodrow Wilson niset për bisedimet e paqes në Versailles pas luftës së parë botërore. Është presidenti I parë amerikan që udhëtonte në Evropë. Në vitin 1943, lufta e dytë botërore. Në Jugosllavi, udhëheqësi I rezistencës, marshalli Josip Broz Tito shpall një qeveri të përkohshme demokratike jugosllave në mërgim. Në vitin 1945, me një votim 65-7, Senati I Shteteve të Bashkuara të Amerikës miraton pjesëmarrjen e Shteteve të Bashkuara në Kombet e Bashkuara. Në vitin 1954, në Miami të shtetit Florida, hapet restoranti I parë Burger King. Në vitin 1965, NASA fillon misionin hapsinor Gemini 7. Në vitin 1971, kazinoja Montreux në Zvicër merr flag gjatë të koncertit të Frank Zappas. Incidenti do të bëjë tema e këngës Smoke on the Water e grupit britanik Deep Purple. Në vitin 1972, këngëtari Billy Paul, eksponent I muzikës së re soul të Filadelfias, merr diskun e art për singlin Me and Mr. Jones. Në vitin 1952, mjegull e ftohtë mbi Londër duke u përzier me ajrin e ndotur shkaktuan vdekje në sëpaku 12.000 njerëzve gjatë javëve dhe muajve pasues. Në vitin 1978, Diane Feinstein bëhet gruaja e parë kryetare e qytetit San Francisco, California. Në vitin 1985, qyteti I Dallas në Texas bëhet qendra e parë madhe amerikane që vendos një ndalim të pirjes së duhanit në restorante. Në vitin 1991, pas pengmarrjes 7-vjeçare në Beirut, lirohet gazetari amerikan Terry Anderson, ai ishte pengu I fundit dhe më gjatë I mbajtur në Liban. Në vitin 1998, u lëshua Unity Modul, moduli I dytë I stacionit hapsinor ndërkombëtar. Në vitin 2005, për herë të parë në historinë 150-vjeçare të turneut, Kupa Davis në tenis u fitua nga Kroacia, që mundi Slovakin 3-2 në finale. Në vitin 2006, Yahoo zbulon se emri më I kërkuar I vitit përmes motorit të tij të kërkimit ishte ai Britney Spears.